Shqipëri prodhuesit e vaj të ullirit po rrisin mundësitë e përpunimit të prodhimit në disa zona të Beratit. Rritja e kultivimit të ullinjve në Shqipëri po nxit investimet për njësitë përpunuese ku ka nisur të punësohen edhe të rinj. Largimi i banorëve në emigracion për vite të tëra solli braktisje të kultivimit në mjaft zona që e kishin traditë ullirin. Korrespondenti Raymond Kola ishte në një nga fabrikat e reja të vajit në Berat dhe përgatiti kronikën. Shumë të rinë në Shqipëri po largohen nga vendi, por Arbri Zeka ka vendosur të punojë në një fabrikë që prodhon vajin e ullirit në zonën e Kutallisë së Beratit. Studenti informatikës ekonomike në Tiranë, Arbri thosë se vjen për të ndihmuar biznesin që familja e tij e ngriti me të ardhurat që siguronte nga kultivimi i domateve në serrat e pamata të Kutallisë. Ai thotë se si fillim kishte ide të studionte jashtë vendit, por më pas u përqendrua në një degë që i pëlqen, siç është informatika ekonomike. Mendova se ishte një ndër degët më të mira dhe që kishte një treg punë mjaft mirë këtu në vendin tonë dhe prandaj synova drejt asaj. Shumë të rinj duan të ikin nga vendi. Ti pse nuk e zgjedhur që të ikësh? Si fillim e pata pak atë iniciativën, kisha ndërmend shkoja jashtë. Kisha qef të studioja në Gjermani. Po më pas mendova vendi jonë ka nevojë për shumë student që duhet dalin në tregun e punës edhe të kenë dhe të sjellin të ardhmen tonë. Arbri thotë se i pëlqen puna që bën, sa herë merr pushimet nga studimet dhe i vlerëson teknologjinë që kanë zgjedhur për punimin e ullinjve. Unë po i ndihmoj këta. Sa herë që vi këtu, domethënë nga shkolla, i ndihmoj me sa ka mundsi. Teknologjia jonë është mjaft e mirë, pasi unë kam bërë edhe shumë kërkime në internet për këtë që kemi, për këtë teknologji që jemi duke punuar edhe është mjaft e mirë. Arbri thot më tej se shumë pak të rinj kanë interes të mbjellin ullinjin dhe shpreh keqardhjen se shumë bashkëmoshatarë të tij duan vetë të largohen nga vendi. Mendoj se të rinj shumë pak e kanë këtë interes pasi po synojnë tregun e jashtëm edhe nuk e besojnë. Pëllum Zeka që investoi për ngritjen e fabrikës thot se vaji që del është cilësor fal teknologjisë së fabrikës, por dhe vet ullirit të Beratit. Vaji më cilësor se fabrika është më e re. Edhe ulliri është më i mirë, ulliri Beratit. Ndërsa Enver Sulollari shkon më tej dhe thotë se zona është mjaft e favorshme për kultivimin e ullirit. Vapema që i themi ne, tokë e mirë, edhe ushqet shumë mirë ulliri. Edhe tjetra nuk ka lagështi. Toka nuk ka lagështi. Edhe zakonisht zona kontrinore, një ka Kutallia, Sjepri, Përdoduri, po Brati, edhe kjo zona që kemi këtu për rreth. Të kjo zonë e Dravicës, që i themi ne, e janë zonë të kullura, të pastrat, mina dhe tokat janë shumë mina. Enveri thot se shumë familje prodhon vaj ulliri jo vetëm për nevojat e tyre, por dhe për ta tregëtuar. Si tradita e kultivimit të ullirit dhe e prodhimit të vajit, por i përtërien dhe Enveri thot se por rritet interesi. Sepse zona kontridore është vreshtari ullipo, më shumë janë futet e ulliri, sepse ke leverdi ekonomike. Si në vaj dhe në ulli. Sidomos ulliri Beratit. Ka veçi. Nuk po themi për ullin e tjetër, për Mallakasën, për Vlorë, për Kutin, po ullin e Beratit janë të veçantë. Kërkesat për prodhimet bio po rriten në treg dhe shumë banor po shprehin interes për të shtuar si përfaqet e mbjella me ullin. Qarku i Beratit vjen pas atij të Fierit dhe të Vlorës për kultivimin e ullirit dhe së fundi, krahas i përfaqeve që po rriten, po shtohen edhe njësitë përpunuese të vajit të ullirit. Për Zërin e Amerikës nga Berati, Raymond Kola.